6 ditë e para të javës së tretë të muajit maj bëhet regjistrimi para prak në nxënës. Kërkesat janë në rritje në shkollën tonë. Arsyet unë i quaj pozitive, performanca e mirë e shkollës tonë. Pa cilës meri juve çdo vit të ri shkollar? Çdo vit të ri shkollar ne mbarim 330 plus që na vinë dhe nga rrethet shkon te 350 nxënës, numri i nxënësve që pranohen për të parë në shkollë. Është një shifër që për kapacitetin që ka objekti, jemi të detyruar të themi që nuk e përballojmë. Dot biles vitin e kaluar kemi patur edhe klasë lëvizëse, më në klasë pa mjedis. Kjo na detyron që këtë vit të këmbgulim për të ulur një klasë me qëllim që të kemi mjedis për çdo klasë. Por me sa shikojmë, mundet të për të patur për çdo klasë një dis, mund të rrisim pak numrin e nxënësve në për klasa, me 2-3 që të mos kemi klasë lëvizëse. Ne nuk i kemi mbyllur regjistrimet. Regjistrimet përfundimtare janë ato që nxënësi vjen këtu me dëftesën e lirimit. Ne për numrin e formularëve që na kanë ardhur dhe certifikatave bashkë me to, që na kanë ardhur në muajin maj, nuk kemi më mundësi të pranojmë. Por, këto formular do të shoqërohet me regjistrimin që bëhet me dëftesën e lirimit. Mund të vinë të gjithë, mund mos vinë të gjithë. Pra, edhe njerë, regjistrimi përfundimtar është ai që fillon më 1 shtator, kur nxënësit vinë dhe sjellin dëftesën e pjekurisë. Ky është regjistrim përfundimtar që vazhdon deri një ditë para fillimit të shkollës. Sot keni ardhur në ditën e përzgjedhjes së teksteve. Domethënë, shtëpitë botuese kanë sjell katalogun, tekstet, planet dhe librat për klasën 12 janë mbyllur si procedurë, vazhdojnë porosia. Te libraria që është përballë drejtorisë policisë, dua të falenderoj të gjithë prindrit e klasës së 10 që kanë kontribuar me nga 2000 lekë të reja, domethënë kur ajo është 1 deri në 1000 lekë detyrimi, dhe ne kemi bërë rekonstruksionin e plot të banjave të shkollës. Është një kontribut i tyre. Nuk bën ai sa dhan ata, bën shumë më shumë, por janë shumë prindër që kanë punuar vetë dhe i kanë rregulluar. Dyerët, subatimet, tjera me radhë, sistemi hidraulik, shtrim e plaga, është bërë një punë e mirë. Domethënë, kushtet për fëmijët e tyre, se të kuptohet që janë të rritur, do të jenë më të mira.